Të premten partitë politike do të riulen në tryezën e zgjedhore. Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore do të ketë si objekt kryesor të punës rekomandime të ODIR. Si përparësi është parandalimi çdo forme presioni në shprehjen e lirë të vullnetit politik të zgjedhësve, që përbën edhe shqetësimin kryesor të partive politike atyre të opozitas. Mos adresimi drejt i votës është ajo që vjet në lëvizje një makineri shtetërore e gjitha për të aneksuar vullnetin e qytetarëve shqiptar. Fenomeni shitjes së votës beti e përhapur gjithsesi në të gjitha qarqet ku pati zgjedhjen e 25 prill. Po aq raporti ODIR për parlamentarët e një viti më parë si sënuese të procesit zgjedhor përcaktoi daljen e të dhënave personale të mbi 900.000 votuesve. Kushdo kriminal apo njeri me qëllime të palishme ka sot emrin, biemrin, atësin, numrin e telefonit, numrin e identitetit, vendin e punës, pagën dhe çdo lloj të dhënë. Mos ndëshkimi i këtyre personave që merren me krime zgjedhore përbën faktin e tillë që t'jepet mesazh të qytetarët që shkoni, bëni çfarë të doni, vidhni vota, ndikoni mbi votën, jepni lek dhe ju s'keni për të dënuar asnjëherë. Për dy përfaqësuesit ligjor për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, kërkohet një kuadër më i fortë ligjor në parandalimin dhe ndëshkimin e institucioneve apo zyrtarëve që kryejnë aktivitete me qëllim të pasur propagandues përgjatë fushatës zgjedhore. Le ndërtimi, licenca, ndihma ekonomike, pensione, tendra, koncesione, çdo gjë që shteti kishte në dorë dhe kishte mundësi, e vuri në funksion të partisë në pushtet në funksion të rezultatit zgjedhor të Partisë Socialiste. Ka nevojë për ndryshime dhe të sankcionet në vetvete, ka nevojë edhe për ndryshime në qendrimet e mbajtura nga vet komisionet zgjedhore, në këtë rast nga Kasi ose nga vet komisioneri shtetëror, i cili era erës bën vlerësime të ndryshme të situatave të ndryshme. Përveç përmbushjes së rekomandimeve të ODIR për të cilat edhe Partia Socialiste është angazhuar, pritet të shihet nëse palët do të reflektojnë në ligjin elektoral vendimin e gjykatës kushtetuese për shfuqizimin e Hersit, pra nëse partitë në zgjedhjet e 2025-s do të shkojnë me lista të hapura, ku mandatin e deputetit e fiton ai që gëzon numrin më të madh të votave, pavarësisht renditjes në listë. Në këto zgjedhje u vret edhe një tjetër problematik, ne pam se si një forcë politike opozitare që mori 110.000 vota, mori vetëm 4 mandate deputetësh, ndërkohë që një forcë tjetër politike që ishte më pranë qeverisë me vetëm 35.000 vota mori 3 mandate deputetësh. Dhënia e një të drejtë kushtetuese, siç është drejta e votës edhe qytetarëve shqiptar që jetojnë jashtë vendit, është e domosdoshme që të bëhet në afat e kohore sa më të shkurtra. Po kjo nuk duhet të thotë që nuk duhet të jetë me garanci.